Kemi pasur një situatë ku kemi vendosur të përqendrojmë forca të dislokuara nga të gjitha repartit të qarkut. Kemi pasur këtu 120 forca të dislokuara, 7 mjete ushtarake transporti, nga të cilat 2 janë zërë fikse, si kundër dhe 4 zërë fikse të tjera nga bashkimit e qarkut, që kanë vendosur dispozicionet e falë gjithë koordinimit të përkorë që ka bërë dhe prefekt në qarkut, Gjorg Kasër, të nga rasti ta falenderoj. Kemi këtu komandantin e forcës tokëtozore, zotin Xhepexhia, i cili gjithashtu ka pasur një koordinim shumë të mirë edhe me forcat lisbatuese të Tepelenës. Kemi kërkuar gjithashtu edhe bashkëpunime e banorëve të zonës që t'jenë në gatishmëri në rast të duhen të bëhen evakuime pjesore. Në një moment patëm disa vështirësi në përballimin e flakëve të cilat po afroheshin në mënyrë të beftë, por kemi arritur që të kufizojmë dëmet. Kemi aktualisht dhe një helikopter cili mund ta shihni që është në funkcionim ai sipër për arkivimin e gjithë transmetues. Rrëdhën në kohën e para të mbrëmjes, të cilat janë orë të vështira nga pamja e erës dhe nga ana e meteorologjisë, të kemi një mbulim sa më të mirë të gjitha fronteve. Aktualisht në Luzat është bërë një punë mirë dhe janë shpëtuar faktikisht shtëpitë të cilat kishim një rrezik të posaçëm. Ajo që vjen vlen të theksohet është se edhe banorët në këtë fshat kanë bërë një punë shumë të mirë për të parandaluar, për të bërë një mirëmbajtje në fakt të tokave të tyre, çka ka lehtësuar gjithë përpjekjen e forcave tona të armatosura për të ndërhyrë, për të pasur akses. E di është edhe familja Qedini që e kam kre familjarin, Shabanin e kam në krah këtu, dhe mund t'ja tregoj dhe ai se këto momente të vështira që përjetuan bashkërisht edhe familjarët edhe forcat e armatosura që qëndruan pranë, ka bërë një përpjekje shumë të mirë, e cila duhet të përpjekemi ta replikojmë në të gjitha zonat e prekura, të kemi nga vetë bashkitë edhe komunitetet, fshatrat, njësitë administrative, masa parandaluese që do i vinim në ndihmë ndër hyrjeve të shpejta që duhen bërë rast pas rasti. Falenderoj ministrin që mori pjesë direkt, prefektin e qarkut dhe gjithë efektivët e ushtrisë dhe të policisë që morën pjesë në fikjen e zjarrit. Flakët ishin shumë të mëdha, forcat ishin shumëta që i mposhtën flakët dhe më shpëtuan shtëpinë dhe baçën që e kanë bërë. Kanë bërë brezin e butë jashtë gardhit, rreth 2 metro, rreth e rrotull gjithë parcelës që e kam mbjell me gjitha llojet e pemëve. I kisha marrë masat, po edhe i trëmburisha, edhe forcat e mbrojtjes më ndihmuan shumë. Që se ishe i trëmbur nuk e vumre, se ishe i pari në front atje bashkë me qëma. Po, ishe i pari. Ishe dhe ata dy një patrima që... Po, që luftonin. Do rikthehen tani këto shpesoj. Luftonin. Shumë shpejt. I falenderoj të gjithë.